Në Tiranë nisi ditën e njëjtë më datë 16 tetor Plug and Play Tirana Expo, eventi dyditor që sjell për herë të parë në vend energjinë e Silicon Valley. Në 2 ditë, 16 dhe 17 tetor në Piramidën e Tiranës, marrin pjesë rreth 150 investitorë ndërkombëtar dhe folës nga mbi 20 shtete, me tema që variojnë nga inteligjenca artificiale dhe fintech deri tek siguria kibernetike dhe qëndrueshmëria. Piramida është ndëruar në një festival idesh dhe inovacioni me workshope, demonstrime live dhe rrjetëzim me startupeve dhe investitorëve, me mbi 100.000 startupe, 600 korporata dhe 40.000 bashkëpunëtorë. Fakt është një për evente më të mëdha vetëm në Shqipëri, por në rajon. Plug and Play siç dihet është platforma më e madhe globale sa i përket inovacionit. Platformë e tilla e cila ka për synim akselerimin, mentorimin dhe bashkëndijtjen e aktiviteteve me korporata besoj është një rëndësi të veçantë. Për shkak se shumë herë si rajon e kemi vujt këtë lidhjen me pjesën tjetër globale, andaj bashkëpunimi që ne sjellim mes korporatave, investitorëve ndërkombëtar është pikërisht ajo hallka e mungur e zinxhirit që të ekosistemeve tona në rajon. Në ceremoninë hapëse se morën pjesë Anuela Aristani, Sena Amidi dhe Michael Granov, ndërsa u diplomuan startupet që kanë kaluar me sukses fazën e parë të programit. Plug and Play Tirana Expo mbështetet nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim në bashkëpunim me Idemia Smart Identity by Innogroup, Piramida, Bashkia e Tiranës dhe Innovation Hub. Nga 22 startupet pjesëmarrëse 10 do të udhtojnë në Silicon Valley për një bashkëpunim 6 javor dhe mundësi reale investimi. Eventi do të mbyllet me një after party që simbolizon frymën e bashkëpunimit dhe të një ekosistemi të ri inovacioni në Ballkan.